Pranvera e ftohtë në komunën e Deçanit ka ndikuar që si vjetë rendimentet e mjaltit të mos jenë të kënaqshme, por një situatë e tillë nuk pritet të jetë edhe në Gjakovë, ku bletarët thonë të jenë të ndihmuar edhe nga shteti. Janë rreth 200 koshere blet për të cilat çdo ditë përkujdeset bletari Shaqir Dabiqaj nga Prilepi i Deçanit. I varu kryekput nga kjo veprimtari, Dabiqaj thotë se rendimentet e mjaltit këtë vit nuk pritet të jenë edhe shumë të larta. Kjo për faktin se sipas tij pranvera në komunën e Deçanit ka qenë shumë e ftohtë. Që pjesën tonë, që për komunën e Deçanit, e rrof fryma fort. Rrymat e ajrit janë shumë të vështira. Këtu si vetë edhe arumë e vera i ka orë bagrenës në promë e në ditën e këtu, por nuk ka hapë, bagrena nuk është qelë kërritë qërshë, ka për qërshë ko zanë. Ta që andikoj mrozin pranverë, bryma ta, bora qero, aty nuk e di se përste di që duhe ka posë pengesën më të modë. Por në kazi me vit një kalunës, për parë me si vetë është ma mirë. Bryma i ka dalë tuk. Shtojnë mirë si shështëni, janë shumë mirë si shështëni, po fryma ne i ka dalë tuk dhe bagajnë do. Pa konëreqet më të tje, presin këmë e kështonje në kemi e i shala. Por ndryshe nga bletarët e Deçanit, Florin Dautaga nga Gjakova pret prodhim të lartë të mjaltit. Ka shumë vite, une e marrë mend që s'kem pas enë ku ta qesim mjaltin, mirë po që sa vite nuk përkemi, përkemi hapsira sa dush për mjalt. Edhe përshpërsojmë që këtë vit, gjithë bletarë shpërsojmë, edhe që kemi munges, ndërsta që shrive të bletëve që ka pas humbje, edhe kom shpresha shumë të mdhaja përshka këti motit që ka manë, se gjithka ka shkonë në kohën optimale, edhe bimt, edhe ato që janë mjaltë dhënëse, në kryllosën kryesore bletarë dhe kemi akacien ose bagremin që njehë popli. Si pas Dautagës, i cili një herësh është edhe kryetari i shoqatës e bletarëve Flora, bletarët janë shumë të kënaqur edhe me përkrahjen nga institucionet vendore. Në komunën e Gjakoves janë rreth 800 bletarë, ndërsa mbi 150 prej tyre kanë më shumë se 30 shoqëri bletësh, ndërsa në komunën e Deçanit veprimtarinë bletare e kultivojnë mbi 200 bletarë, të cilët kanë rreth 6000 koshere bletë.